Vendi falë dhe gjithë. Të huaj e janë dhënë për të shkatruar identitetin kombëtar të vendit tonë. Do marrim urdhër dhe urdhrat kanë mbaruar në Republikën e Shqipërisë. Ne luftuam në 91-shin për të përmbysur një diktaturë. Dhe këtu vazhdon në mënyrë të dhunshme, duke thënë unë zbatoj urdhra. Kush jep urdhra për të mbyllur universitetet, të licencuara nga shteti shqiptar, të akredituara nga shteti shqiptar, po përdore dhunë në mënyrë të jashtëzakonshme. I kanë bërë thirrje Top Channel, mbroni interesat kombëtare. Akademia e Filmit është një interes kombëtar. Ka student nga Malizi, nga Maqedonia, nga Kosova, nga Shqipëria. Ju lutem, këto janë misionarë të snesmes. Neve jemi në fazë provimesh, pezulluam festivalin ndërkombëtar drejtave të njerëzit. Unë e di që bëhet për interesa mbase politike, po mua nuk më intereson fare kjo gjë. Unë i kam bërë thirrje forcave politike, ta heqin këtë terror psikik që po ushtrohet mbi Akademinë e Filmit dhe Multimedias Marubi. Unë luftoj për të mbrojtur interesat kombëtare të Shqipërisë. I bëj thirrje të gjithë patriotëve shqiptar, kudo që janë. Mbroni akademit, mbroni universitetet, sa më shumë universitete, aq më pak burgje në Shqipëri.